të presëm edhe pak kryeministin, a përsheni një lojë gëzimi edhe pse jena të bu këtu, që na kanë bashkan gjitë tri krenat matë mëdoja të cilën edhe heqin e konflikën e Kosovës. A në ndërojnë mas vore këtë tri krena, po edhe të gjithë bashkëpunëtorë të tyne. Nuk na kanë leo vetën edhe zëtë na leonë vetën. Ja edhe ministri për drejtësi, që na ka ma shumë të i bërqë, se nuk përna regullon ligjin për personat pa gjithë. Po froma, po ecën qaj. Thank you.
Estás na UBA, mas ainda presidente e com nome. Jemi në vigjilje të vitit 2019, zakonisht në momentet e tila janë momente ekzimi, kur bëhemi bashk, kujtojmë, por edhe gëzojmë. Por fati i kombit ton ka qenë i tillë, edhe sot, pas 19 vitëve, ende kemi shumë familjar tanë të pagjetur, për fatin e cilve nuk dim. Një është të qartë, ne jemi shteti pavarur sovran. Ne shkojmë dialog, Serbia për me njoft Kosovën. Edhe nuk ka alternativ tjetër, për këtë jeni të sigurt, do të vazhdojmë procesin po ashtu që dihet fati i tyre, për arsye se mallkimi i Serbisë do të vijë pikërisht nga fëmijët tanë, vëllezërit tanë, motrat tona, nënat, baballarët, cilët ende nuk i kemi gjetur. Derisa ata janë pa gjetur, do të jetë mallkim i çdo herë për Serbinë, pavarësisht mendimit që mund të mendoj se dikush mund t'i fshijë këta njerëz cilët kanë qenë tërësisht pa fajshëm. Edhe njëherë, ne jemi krenarë për të kaluarën tonë, nuk do të ndalim në rrugën tonë, zhvillimit, kemi partner të fuqishëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet përëndimore, familje do të me qenë të fort, do të me qenë po ashtu krenarë, po dhe si shtetë si institucione, edhe njëherë, zotohemi para gjithë familjarëve se nuk do të ndalimi. Nuk do të ndalimi. Edhim se kanë dhembje të madhe, edhim se kanë drejt me qenë bukur shumë pak naqër edhe me ne, po edhe këta duhet mi ditë si kurse edhe ne. Serbia ka qenë aje që i ka shkaktu gjitha këto dame e Kosovës edhe duhet ta paguaj për këtë. Pa ndërë shumë orime 2019. A nuk kemi evoluar për... Falem ndërë të rritë njërë. Vesh makrej. Burim. Ani që e ndërurë këtë thuni, na ju jeni për neve, na për juve. Ja, pra një tradit për mbyllës të vitit 2018, e cëla këna posh me një anth jashtë zakonishtëm tron dhe nuk kanë qenë rezultatet ashtu që shka qenë edhe plani i veprimit. Përshka këse kompetencat kryesore i ka pos u leksi, përshka këse gjithmonë ndërkombëtarët na kanë pengu për zbardhjen e fatit të pagjetën dhe vullneti politik nuk u ka nivelin e duhur për të mundën me shty Serbinë dhe të vënohet një kusht i madh për zbardhjen e fatit të pagjetën. Pra gjithmonë e kemi një anëmik të cilin kemi dëbojmë me një problem jashtë zakonisht madhë për shkak se e dim që na i ka morë. Dikon gjallë, e dikon i ka ekzekutu dhe dikon i ka mshef qash largë të erin 450 km jashtë trojeve të Republikës Kosovës. Në fani, ndërkrejmë për një minutë dhe vazhdojmë për shkak se erë të ministri dhe duhet të në shumë. Ti jetë urë për një mes televizori me kejtë, ti nuk ka kur qo këtë, ty e ka hongë në dreqi. Gjithmonë kemi pasur një farë traditë se për mbyllja
Veli e ti që kime ne e të dhe gjithë nërë. Êshtë e vërtet se na ka hinë në qatë, se duhet besojnë familjarë të cilët gjithmonë me ndojnë që qëta është për jenë të gjodë, por qodë në i ka morë të gjodë për lypëm, por gjithë qysh edhe ata që i ka egzekutu e i ka qënë 400 km lartë. Ju e një të vjallës, e keni shtisë dhe dialogën, e kësë gjithë një komision kërvelë, jarë zakon është i mirë, mirë po, nga keni mjetë edhe shka bërsh, që cilën duhet ja thëmë për zemë se mund të anumë të avjotë, vizhin për personat për gjithën, nuk e keni shty sa duhet dhe është mejtë shumë momi. Sot isha në një takim që edhe ja Jalluka, edhe shumë të tjerë kanë premtu se kjo dëshkën në një procedurë pak më shpejt dhe dhe të regulluat. Kjo kësha ljumë, sot vesh të përkujtojmë ta që se tjerë. Rasha, edhe ju ljus, ju familjarëve tjerë, ti falon i kalonit këto, ti lene në autobus dhe dojnë në shku në hëllë të kuhandu, me ti ka një qaj edhe kini më kushu pak se me dhe të të kush ka një, kush ka një. Ju falem djeri shumë, që se të shkërën. E dhe që po po. Së të kam zemë. Ja, du. Ja, po më të. Ka zimbre? Je di mora me çava me çu ka të dim ku kja moj. Po ti se mnie mu alo. Ha ne ne ti po re. Ti po na ti hes. Jo me do, vi me do. Ej. Mira bre. Ja ka sot mi e ti vol mora. Oni ti ti e ti. Do me ti ti ja ka kala. Do me ti ja ne ti ti ti. Hadi hadi dur. Kimli sadı? Para. Para menioja në respekt për familjarët e pagjetur. Ndo është një numër i marit pa gjetërëve në Kosovë. Farëndirë që qatave, gjithë njerëzve që e mbojnë gjallë edhe frymen, po edhe shprejshen edhe i mbojnë gjallë kërkeshen që me u ditë fatit pa gjetërëve. Baca Bajram është tu kolektier janë, nuk është një teme letë, beshoj tash me fazën finale dialogut, pra edhe është logikshme me pritë pa përgjigje për fatin e të pagjetur dhe pjesën e mbetur. Ishte edhe një kërkesë që shumë legjitime për ligjin për të pagjeturit. Besoj do të trajtoj me kujdes. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Po, sa të kërkojmë nga ta më shumë? Vonë është, po, edhe tash më mirë se mu vanu më shumë. Po, vonë është, po, 20 vjetë janë shumë. Ashtë dhe vërtej që do tjetë tema parë? Beshoj është një nga temat, tani për ndëgjoj deklarimet, po to jenë, nuk jenë më temat një nga një, do t'jenë gjitha në një marveshe gjithë përfshirëse, pra, si kur që edini ne kemë përgadit të marveshe, jenë gjitha bashkë. A do t'jetë kusht, që s'do t'ketë marveshe finale pa zbardin e të pagjetur? Jo, është një nga temat, që mundu t'me fash, pa u zhjithë dhe kjo, është një nga temat. Evice Kovačević, RTK2 kanal na srpskom jeziku. Šta će biti sa onim sporazumima koji su postignuti, šta sa onima koji nisu realizovani? Jedan od tih sporazuma jeste i zajednica srpskih opština. Sada već, pošto smo na ono završni deo dijaloga, ja mislim da će to sve što nije bio izvršeno i će prebaciti na novi sporazum, najverovatno. I onda tu je i zajednica srpskih opština i sve ostale pitanje. Verujem da je to sada. Smatrate da će se realizovati ipak u 2019. Da, treba. To je bio moguće i do sada, ali kako i vi znate, i po briselskom sporazumu to treba biti po zakonima Kosovo, po ustavi zakonima. Onda tu je bio neki, mislim, ne sporazum sa Beogradom, košto oni pomisli da to ne treba biti po zakonima i ustavu Kosovo, zbog toga kasnije. Hvala. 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 Hvala
jemi kujtuar me bon presion të gjithë këto krenat të cilat që të mlule bashkë me ta të bojnë presionin matë madhë edhe ndërkumtor edhe të ajë kursësi politike a do të bëhet asociacioni, a do të bëhet kjo, a do të bëhet ajo. Larkë qasojna ju lutemi, familjorët nuk në gjohen politikë, familjorët dojnë të vejen familjet e tyne në trojët e veta dhe në gjinjën e vetë. Ju kësha lutë edhe njëherë, kur më si mërnin visit, si që ke kjo, doja... Gjohen serbokrate, qa do të bëhet në asociacionet të sërbë. Larkë qasoj politike, aja do të bëhet politikë, na e kemë të shka tjetër. Okay. Okay. Okay.